dhe siç kemi mbajtur përgjegjësi deri sot do vazhdojmë të mbajmë deri në fund. Prandaj u them të gjithë atyre në radhë parë që janë nën punës këtij shteti që të vaksinohen sepse mund të vijë momenti që të ndalohen të shkojnë në punë pa pasur kartelën e vaksinimit online. Dhe po u ndaluan të shkojnë në punë, nuk do paguhen nga taksat e qytetarëve sepse nuk duan të vaksinohen. U them të gjithë atyre që mund të vijë momenti nuk do lejohen të hynë nëpër merkato, nëpër dyqane të pavaksinuar. U them të gjithë atyre që kanë dyqane të vaksinohen, sepse mund të vijë momenti t'u mbyllet dyqani nëse nuk janë të vaksinuar. Se nuk mundet dot të rrezikojë pjesa më e madhe e popullsisë për shkak se një pjesë tjetër I bën kashillëk shkencës, I bën kashillëk shëndetit, I bën kashillëk dhe duke parë dhe çfarë po ndodh rreth rrotull, është shumë e qartë që për më tepër mund të vijë edhe vendimi që kush do të vijë në Shqipëri duhet të tregojë që është I vaksinuar dhe nuk do lejohen të hyjnë të pavaksinuar në Shqipëri. Jo, vaksinimi nuk është për detyrim. Kjo është ajo që po bën gjithë bota. Jo, kush nuk do të vaksinohet, është në lirinë e vet mos vaksinohet, por nuk mund të kërcënojë të tjerët. Nuk mund të kërcënojë të tjerët.